Mbrëmja festive e ndërrimit të viteve mes larmishmërisë së zgjedhjeve ka dha të programit festiv që ndjekin familjet shqiptare. Përpara tryezës, ndërsa trokitën gotat dhe urohet për një vit të ri më të mbar, nuk mungojnë as kënga dhe humori. E ata që janë protagonisti të re i mungojnë tryezës së familjes, por jo asaj të shqiptarve. Mjeshtrat e mëdhenj Drande, Xhaj, Bujar, Qamili edhe këtë 31 vjetor dhe ditët e para të vitit të ri do të jenë në krye të detyrës duke festuar me shqiptarët, por edhe duke argëtuar me këngën e humorin e tyre. Sigurisht për çdo artist është një gjë shumë e bukur me festu me ato ardarsit, me festu me popullin shqiptar, me festu në sofrat e tyne, është gjë shumë e bukur dhe është emocion i veçantë. Qysh se kam fillu punën si aktore i të profesioniste, nat festash unë gjithmonë kam kënë në aktivitet. Sakrificë shumë të madhe kanë bërë familjartë, edhe për familjet, të të kesh një shtëpi një artist ose artiste, unë që jam, unë jetoj me nanën, po sigurisht nana për shpirë dënë me më pas mua aty. Por gjithsesi unë duhet jemë se zbanë në punë, sepse përveç se me kërkojnë, por kam edhe interesin e, ashtë edhe interesi tjetër, sepse për fatin tonë të malë që vinë këta festa kështu që të marim dy lek ma shumë se me atë pension që kam unë. Nëse ky vit aktore Drande, Xhaj gjen në vend lindje, mjeshtri mall Bujar Qamili do të jetë me shqiptarët e Anglisë. Unë me të vërtetë kaloj mirë me të gjithë shqiptarët e kudo që jam. Problemi është se në shtëpinë time nuk po e kaloj asnjëherë. U bën gati 20 vite duke përjashtuar një vit, vetëm vitin e vjetshëm që e kam kaluar në Itali. E të gjitha vitet e tjera kam qenë jashtë shtëpisë, edhe kësaj rrallë kisha shumë dëshirë ta festonim me familjes, por prapë është e pamundur, unë duhet të jem në Londër. Jam në natën e vitit 31 me datën 1 janar në Londër. Tradita festive ka ndryshuar e veçanërisht me ardhjën e demokracisë, ku organizimet janë të shumë lojshme. Ka një ndryshim shumë të madhë, ashtë e vërtet. Në qovë se dikur, se unë jam qysh në 78-en, jam pjesë e të gjitha festave të vitit të ri. Dikur ashtë menu një vit për mramjen e vitit të ri. Duke u menu ka që mirë puna, neve kemi gjiru me televizionin shqiptar, ka pas raste që në kanë shku edhe 3 javë gjirimet, sepse ishte e gjithë Shqipnia pjesma, artistat nga e gjithë Shqipnia ishin pjesë e kësaj darke. Për atë kohë, kina ba materiale e shumë të bukura që janë qfaq, bile alasët për mendën materiale që kina gjiru në sofrat e vitit ri. Sigurisht që madhi dhe nostalgia i janë gjithmonë, por tashti, dhe më thonë, kohen mas sistemit që undrun sistemet, të ashti janë shumë alternativa. Fatmirësisht kanë mundësi me zjellë, por që e humorit duhet me kenë që i përshtatet edhe natës festave, jo çfarë do humorit mund sepse janë darka familjare, duhet me kenë materialet të përzgjedhura paksa, jo çfarë do materialit mund të shkojnë një natë feste. Ka pas shumë organizim edhe nuk kanë qenë gjithë këto mbrëmje që zbanë tash, gjithë këto festa, gjithë këto Mbrëmje kësaj, ka qenë vetëm një mbrëmje, si që është qujt atëherë, në atë kohën e kemi të sofrë në Shkodrane, o ka kënë organizume me një përpiknurie, o me një përkushtim jashtë zakonisht të madhë nga Ben Mazi. Dy mjeshtrat e mëdhenj, ndërsa urojnë vitin e ri për shqiptarët, shpresojnë që koha të cilën po jetojnë me pandemin të lihet pas në 2022-shin, për t'u rikthyrë normalitetit. Urimi jem për të gjithë artistat është me gjithë zemër, i thëmë, t'jenë sa ma shumë t'angazhum, sa ma shumë t'i sjedhin njerëzve busqeshjen, t'i sjedhin humorin, knacin, sepse njerëzit në këto kohë kanë jashtë zakonisht nevoj për me qesh. Nërsa urimi im për gjithë shqiptarët është le ta harrojmë këtë vit që kaloj, me gjithë të këqijat që patë, edhe të presim dhe të shpresojmë për një vit të mbarë e të begat për të gjithë shqiptarët. Ju uroj ta kaloni vitin e ri gëzuar, të keni shnet, dhe vetëm shnet, po, dhe pak pare, gëzuar për shumë vjet. Kënga e humorit janë një traditë pandare Shkodrës, ku edhe këtë vit do t'i sjellë plot freski artistët e këtij qyteti.